Ish kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, feston ditë lindjen sot. Me këtë rast, kryetari aktual i PTK-s, Memli Krasniqi, ka uruar i shefin e tij të partisë për festën e ditë lindjes. Urime ditë lindja, kryetar, dielli do të lindë përsëri, ka shkruar Krasniqi në rrjetin social Facebook. Veseli kujtojmë se mbush plot 57 vjeç.